ulet çmimi i kësaj toke të mrekullueshme. Nga çmimi 85 milion lek, çmimi i ri shkon në 70 milion lek. Në qoftë se jeni në kërkim për blerje të një toke për të ndërtuar një supervilë, restorant, bujtinë ose thjesht tokë për të mbjellë pemë të ndryshme frutore, e kemi ne opsionin ideal për ju. Kemi për shitje këtë tokë të mrekullueshme me sipërfaqe totale fizike rreth 4000 metra katror, ndërsa me certifikatë të rregullt, toka ka sipërfaqe 3000 metra katror. Toka është e investuar, e rrethuar në të gjithë perimetrin me gur, ka portën hyrëse, është e ndarë me taraca me tre nivele, e mbjellë me palma dhe disa rrënjë ullinj dhe gjithashtu disponon dhe pus uji i cili s'ka se si të mungojë. Toka ndodhet në fshatin Shelcan, 5 km larg Elbasanit dhe 100 metra nga aksi rrugor kryesor Elbasan-Gjinaj.